Jemi në pjesën e fundit programit. Sot, duha nga regjia të më uh, vërinë në po po dispozicion të faktën ato raste që kanë qënë skandalet zyrtarve në Shqipëri më të bujshme. Tulli Pango ka qënë rasti i denoncuar nga uh, media. Ka që në atë ko Ministri Kulturës, Rinis dhe Sporteve, pa ishte një aplikante për punë, nështë një rasti 2009-ës, mm. gjithë e mbajnë mënd dhe gjithë shfarë ndodhi më pas, me zotin Pango, është skandali seksuali i nivelit më të lartë në qeveri që kishte protagonisti Uli Pango, gjatë kohës kura ishte Ministri Kulturës, këto janë detajet e situatës Pangos shumë vite më parë, ishte një video transmituar nga Fixfare në 2009-ën të regon se si ishë Ministri që pretendonte se po kërkon vajza për të kryente mardënje seksuale me të. Video qoj në shkarkimin e me një të pangos nga detyra, momentalisht, uh, Zot Pango ushtron profesionin e ti të par, pedagog pra në fakultetit psikologjis dhe shkencave socialit, pak të si pas informacioneve nga regjia, po sigurisht jeta e ti publike është kufizuar. Uh, Goxha, në 2011, një tjetër skandal seksual, Gjelal Mziu, në atë kokretar i bashkisë së Kamzos. Flavio, më ndimo më korigjo me ndonjë nga rastet, sepse sigurisht kanë kaluar vite dhe mund të kemi humbur detaje, pa se ishte një punojnë në bashkine Kamzos në atë kokru, e bashkja ku i Kamzos mziu, u deroncua nga një grua sa i kishte të për heqë nga puna, në rrasë e nuk i përgjigje ofertës të ti seksuale, në 2011 në ajo e bëri publik mesajet, bëri publike mesajet e zotit mziu në celular, duke shkaktuar në një zhurm të madhe medi gjithashtu e të riste mziu grua në fjalë. Rivali sa fetë për bashkin e kamzës në zgjedet lokale të 2015 është aktualisht deputet i partis demokratike dhe flitet për zotin mziu i cilje vazhdo një jetën publike pa më skandalit seksual të 2011. Në 2014, në agron cane, sekretar në zyru në deputetit Parti Socialiste në Saran, dhe pa ditën nëna dhe vajzë saj 14 djeqare, në atë ko flitej për një histori pedofilie që do të konsideroj uh, si ajo e agron cane, sekretarit zyru si ishtë deputetit të Parti Socialiste, ko që kogdhima në Saran, në një video të publikuar në vertë të 2014, cane 62 vjeq në atë ko kërkonte favore seksuale nga një nën e vede vajzë e saj 14 vjeqare në djetor të 2014 gjukata e Sarandës e dënoj me dy vite burë për akuzën e nga cmimit seksual dhe ushtrimit të ndikimit të palishëm. Në atë vit, Ernest Paluku, shefi komisariatit të Velipojës, i denoncuar nga një padit se që ishte një 32 vjeqare që dhunoj nga bashkëshorti, ishte një skandal seksuali asajkoje me protagonist punojësit e policisë, u registrua në komisariatin e Velipojës. Ky skandal në 2014, shefi komisariatit Paluku, kishte kërkuar favore seksuale nda i shtetases rëmë e cila kishte kërkuar ndim të koficeri policisë për të denoncuar dhunën e bashkëshortit, në atë ko shefi komisariatit i premtoj se do të vronte nësa ajo do të kryen të mardënje seksuale me tëtë. Gjitha këto komunikime u shvilluan në Facebook dhe më pas gruaja tashme dy herë dhunuar i denoncoj në policin e shkodrës. Kreu i policis Velipojës u arestuan atë konë flagrant nga shërbimi kontrolit të brendshëm i shpëtoj i dënimit. Për të kuptuar edhe ku janë, le themi ata persona që dikur kanë qënë protagonistët e skandaleve më të bujshme seksuale. Në 2014 për sëri, një tjetër i denoncuar në atë kojshtë Petrit Kupe, kretari komunës së Libonikut, i pa ditur nga një 27 vjeqare sanitare në shkollën e drithasit, ishte të, të tori 2014-ës, kur kretari komunës Liboniku në rethin e korqës për tirit kupe u akuzua nga një sanitare e shkollës e drithasit se e kishte kërcenuar me heqje nga puna, nëse nuk kërën të mardhenje seksuale. 27 vjeqare e rëfeu se kupe kishte tentuar të përdunon të atë në zyrën e ti, nuk o dënua dhe në një postim në faqen e ti në Facebook të majtë 2015 deklaroj se organet e drejtsis vërtetuan deklaratën për shpifje të ulta tendencioze dhe të pavërteta. Ato më të rënditën mua, familjen time dhe të gjithë mishë të mi ku që janë. Aktualisht e imban postin e administratorit të ujësillës kanalizimeve në Malic. është ende në detyr dhe nuk është dënuar nga gjukata. Në 2015 në ka pas një tjetër skandal publik seksual, i denoncuar uh, Liza Tabaku, ka që në drejtoris arsimore të Lushnjës, e ka pa ditur mësueset e reja që aplikonin për punë në Lushnjë, në skandal seksual uh, përfshinte një grua për herë të parë, që e Liza Tabaku është ishtë drejtoris e drejtoris arsimore të retit Lushnjës, akuza më e ashpër për ndajsa ishte shpërdorimi dhe tyres, po ndërkua e është postin për emërime mësuesish, ose për shmangje pushimi nga puna duke kërkuar d deri në 5.000 euro. Gjatë hetimit, uzbulua se tabaku ishte përpjekur që të ndërmjetësonte edhe takime seksuale, me dizburave të pushtetëshëm dhe mësueseve të reja që kërkonin punë, gjukata e lushnje se dënojnë atë ko ishtë drejtoreshen me 9 vite burg në nakuzën e keqë përdorimit të detyres. 2016 ka pasur skandalin e Shukri Gjelilit, kretari bashkisë të Dibrës, e pa ditin atkoj një 20 vjeqari që kërkon të punë në zyrat e bashkisë, dhe sigurisht që rasti i Zoti Gjelili është mëj fresk të i që kemi nga skandalit seksualit të viteve të fundit, pa më bërësi se daton go gjavit e më par. pas publikimit uh, këti skandali në media, uh, ishte pikrish një video përgjim që e vërtetonte këta aferë, pamjet ishin të realizuar nga 20 vjeqarja, që pretendon të se Krye Bashkjaku i kishtë e kërkuar një raportin tim në këmbim të punësimit të saj në një nga institucionet barcet bashkisë të Dibrës, u dënua me një vitet e të, të muaj burg, për akuzën mardënje seksuale ose homoseksuale duke shpërdoruar uh, detyren i tërhequr nga uh, detyra publike dhe nga jeta publike uh, Zotit Gjelili në atë kohë dhe deri tanin rastin e Zotit Gjitsi.